Po ju shqiptar si po thuni Kurti o Cërnogor. Cërnogor i thojnë ata që i kanë diplomat shkollës vlene. Ata që s'din as që i kanë mësu shkrim e lexim tu i lexuen nëpër parlamente. Po Kurti është shqiptar, i trojeve shqiptare. Këtu i thojnë Vladimir. I thojnë ata që janë armiqtë tonë. Po kjo është tokë shqiptare, deri në Vraninë atje. Edhe në këtë me emër të Zotit shpejt ka më ardhë që ky emën që është qëtu, Vladimir veç kemi ja bo kështu. Tak! Edhe vjen katër kull, shqip. E jo që thojnë, është Kurti, qyre bre, çka dini mos t'ju shesin e mëra mam do, hajna të fërmerka, që që është Thaçi, tu li vjedh rrugave të Zvicrës, e tu kishe kom studiu në studime. Studime, hajnish, Qyre shpia e tine, ku ka lind, baba i tij, babgjyshi e nde, ku e në vra, hone done me shka. Leni marrë këto sene, se marri është më ju dikush më thotë Cërnogor. Cërnogor ai është i thotë që ka pak gjak Cërnogori, po, ju ka përzi gjaki e qunë këtë Cërnogor. Marre ju koft, marre për ju, marre, marre, unë po kushtë as ku po ju nisa po folin parlament. Edepsyza bre, njerëz pa moralshëm, njerëz Lëqt, qyrni ku është tu katër koll, ka mu hjek Vladimiri. E ja më ja bo së ja bëjshin, herë ja bojnë Gllogovc, herë ja bojnë aty që s'di që rëthirën atë, ty ty në ruem aty. Mani kështu, mos t'ju tërbon parja, leki, që tri ditë s'kom hongër s'më lullë, ku, po, ku ka shqip shqiptar, po knaqna aty najt, u knaqa, u knaqa. E ju vetë, zoti ja u marroft, ka keni, çka thuni Cërnogor e Cërnogor, e si dini trojet e tuja ka i keni pas të partë. Faleminderit.